Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa salatu wa salamu ala Rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Falendrimet i takojnë Allahu Gjeleshanuhu, salavatet dhe selamet qofshin bi Muhammedin a.s. bi familjen e ti, bi shokët e ti dhe bi të gjithat e që ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Të nderuar besimtar, në këtë ditë të muajit të Ramazanit, do të flasim për një temë e cila lidhet me pikërisht një e cila është temë rëndësishme gjatë këti muji, gjithësisht e cila është një prej objektivave apo qëllimeve të Ramazanit dhe kjo është afërsia e krijesës me krijuesin. Gjithësisht këtë do ta bëjmë përmes një hadithit të pejgamberit alayhis salam, i cili thotë kështu: Ruaj Allahun, do të të ruaj edhe ai ty. Ruaj Allahun, do ta keshë të gjithmonë pranë. Nëse lutesh, lutju atij. Nëse kërkon, kërko prej tij. Dije se, si kur të gjithë njerëzit të mblidheshin për të bërë ndonjë dobi, nuk munden me tepër se sa ka caktuar Allahu, dhe si kur të gjithë njerëzit të mblidheshin për të cjell dem, nuk munden me tepër se sa ka lejuar Zoti. Për këtë hadith pejgamberit alayhis salam, i cili është mjaft domethënës edhe në këto ditë të Ramazanit, kemi konsultuar imamin dhe dietarin e madh të hadithit Ibn Rejebin, i cili e shpjegon në mënyrë të holësishme këtë hadith të pejgamberit alayhis salam. Faktikisht, ruaje Allahun dhe do të ruaj ai ty. Imam Ibn Rejebi thot se fjala ruaj Allahun do të thot ruaj të gjithë ato të cilët janë porositë e tij, urdhrat e tij, ndalimet të ruhemi nga ndalesat apo mëkatet, lëshimet, haramet e kështu me radhë. Sepse fjala ihfadhillah apo hifdh do të thotë ruaj, por do të thotë edhe të kujdesemi për diçka. Gjithsesi edhe Allahu xhaleshanuhu këtë fjalë e përdor në shumë raste në Kur'an, kur është fjala për obligimet e përditshme të cilat i kemi. Thot ul hafidhina furujuhum wal hafidhat, ata të cilët e ruajnë nderin, moralin, qofshin mashkuj apo femra. Pastaj thot hafidhu ala salavati o salati l-vusta, ruani apo kujdesuni për namazet e posaçërisht për namazin e mesëm, me mendimin e shumicës së dietarëve namazin e ikindis. Ose hafidhu eimanakum, ruani betimet tuaja, zotimet tuaja e kështu me radhë. Pra Allahu xhaleshanuhu vet na ka porositur që të ruajmë dhe të kujdesemi për shumë për atyre të cilët në me një fjalë mund të përmbledhim në atë se çka është vullneti i Zotit apo vullneti i krijuesit për besimtarin apo për njeriu. Dhe ky është njëri prej aspekteve. Aspekti tjetër, pra siç e kemi thënë, është që të ruhemi për të gjitha atyre ndalesave të cilët Allahu xhaleshanuhu i ka ndaluar. Dhe nuk ka diçka e cilë është ndaluar në Islam përveç se ajo është ndaluar për arsye se është në dëm të njeriu, të familjes, të shoqërisë në përgjithësi. Pra, vetëm ajo e cila është e dëmshme për njeriu si individ apo për familjen apo për shoqërinë, për aspektin e tij shpirtëror, por edhe material, Allahu xhaleshanuhu ka bërë të ndaluar. Po të shikojmë të ndalimet të ushqimit, të pijet, të ndalimet e sjelljeve të jashtë rregullta, të gjitha ato janë aspekte të cilët e dëmtojnë njeriu, e dëmtojnë familjen, e dëmtojnë shoqërinë, dëmtojnë aspektin moral, integritetin e njeriu, dëmtojnë aspektin fizik e kështu me radhë. Dhe të gjitha këto pejgamberi alayhis salam i ka përmbledhur në një porosi kur thot ihfadhillah, ruaj Allahun, sepse edhe ai do të ruaj ty. Mirë po, çfarë do të thot do të ruaj Allahu ty? Imam Ibn Rejebi vazhdon në shpjegimin e këtij hadithit dhe thot: "Do të ruaj Allahu, thot, do të ta ruaj jetën tënde, familjen tënde, pasurinë tënde e kështu me radhë." Dhe ka shumë shembuj të cilët tregojnë për një gjatë të tillë. Njëherë ishte pyetur një dietar i cili ishte në vitet e pleqërisë dhe i cili sillej sikur i ri apo sikur fëmijë me lëvizjet e tij, me kërcimet e tij e kështu me radhë, dhe e pyetën si është e mundur një gjë e tillë prej teje, pasi që këto veprime nuk të kanë hije, por edhe nuk e ke moshën, dhe thot,
e kemi ruajtur thot trupin ton apo organizmin ton në rini dhe Allahu xhaleshanuhu na ka ruajtur shëndetin në pleqëri. E kemi ruajtur në nënkupton prej harameve, e kemi ruajtur prej tligave, e kemi ruajtur prej ushqimeve të cilët nuk janë të përshtatshme, prej pijeve të cilët nuk janë të përshtatshme për një besimtar, dhe Allahu xhaleshanuhu thot na ka ruajtur shëndetin. Shohim shpesh shumë njerëz të cilët ankohen për shëndetin e vet dhe rrjedhimisht ankohen se nuk mund të kryejnë obligimet e cilët Allahu xhaleshanuhu na i ka caktuar, siç është në këtë muaj agjerimi i Ramazanit, për arsye të dëmtimit të shëndetit, për arsye të smundjeve të ndryshme, qofshin ato kronike apo jo. Mirë po, duhet të mendoj me kohë që ta ruajmë edhe ne Allahun xhaleshanuhu me porositë e tija, në mënyrë që mos vi situata e tillë që të dëmtojmë shëndetin tonë. Ta ruajmë edhe ne porositë e tija në mënyrë që ajtë na ruaj jetën tonë, shëndetin tonë e kështu më radhë. Mirë po, thot Imam Ibn Rejebi se edhe një aspekt tjetër i ruajtjes Allahut ndaj nesh është i pranishëm në këtë fjalë të pejgamberit alayhis salam dhe ky është më i rëndësishëm. Thot të ruan Allahu ty do të thot të ruan jetën dhe shëndetin të cilët e kemi përmendur. Mirë po, thot të ruan thot besimin, imanin dhe fen në momentet e fundit të kësaj jete. Pra, ruaj Allahun që të ruaj ai ty. Kujdesu për gjithë ato që Allahu xhaleshanuhu ka porositur në mënyrë që ai të kujdeset për ty, për jetën tënde, për shëndetin tënd, për familjen tënde, për pasurinë tënde dhe në fund të fundit atë që është më e rëndësishme për imanin, për besimin. Ne shpesh themi për një njerëz i cili ndahet nga kjo botë, dar Zoti është nda me din dhe iman. Dini është feja dhe imani është besimi. Pra, në mënyrë që Allahu xhaleshanuhu të na ruaj si në momentet e fundit të ndahemi me fjalët më të bukura të cilat i kanë hije besimtarit, për to ne duhet të kujdesemi gjatë jetës tonë. Për ndryshe, mund të ndodhë që edhe pse i dimë të fjalë, nuk mund të shqiptojmë sepse nuk i kemi shqiptuar ndo njëherë gjatë jetës në këtë botë. Ruaj Allahun, vazhdon hadithi i pejgamberit alayhis salam, do ta kesh atë gjithmonë pranë. Imam Ibn Rejebi përmend raste kur i shkruan një dietar letër vëllait të vet dhe i thot: "Nëse ke thot Allahun pranë, për çka frikohesh? Dërsa nëse e ke atë kundër teje, atëherë kush për njerëzve mundet me të pa dobi?" Gjithsesi është ajo adresë e cila është e vetme për besimtarin, të cilën duhet ta ketë gjithmonë afër, duhet ta ketë gjithmonë pranë dhe duhet të drejtohet në çdo rast, edhe në mirësqenie, edhe në bekati, edhe në vështirësi. Dhe kështu e përshkruan edhe Allahu xhaleshanuhu në Kur'an besimtarin, i cili ati i lutet me frik respekt dhe me vullnet të mirë. Kur të lutesh, thot pejgamberi alayhis salam, lutje Allahut. Dhe kur të kërkosh, kërko prej tij. Kur të lutesh, lutje Allahut, na tregon pejgamberi alayhis salam se adresa e vetme e besimit të besimtarit, të muslimanit, të fesë islame është besimi në një Zot dhe është vetë Zoti. Jashtë çdo besimi tjetër të idhujve, të besimeve të ndryshme, të adresave të ndryshme, në islam, apo në fenë islame, adresa e parë dhe e vetme meritore për besim dhe për t'ju adresuar me lutjet tona është vetëm Zoti, i cili është një dhe i pashoq. Dhe kjo është një prej porosive kryesore islame. Thot një prej dietarëve islam se vetë sureja El-Fatiha, sikur mos kishte asgjë tjetër në Kur'an përveç surës El-Fatiha, do të mjaftonte që të kuptonim se ka vetëm një Zot dhe se është adresa vetme pa ndërmjetësues. Përse thot kështu? Dhe faktikisht këtë sqarim e bën edhe dietari i madh shqiptar i shekullit të kaluar, gjithsesi i gjysmës së parë të shekullit 20, Ibrahim Dalliu, i cili ka shkruar dhe komentimin e Kur'anit dhe është botuar në 7 xhuzet apo 7 xhuzet e para të tij. Dhe thot: Surja El-Fatiha neve në mëson
se në islam nuk ka ndërmjetësu dhe se adresa vetë me lutjeve tonë është Allahu Gjeleshanuhu. Sepse fillon thot në këtë mënyrë. Falëndërimi i takon Allahut, Zotit e botërave, të gjithë mëshirshmit, mëshiruesit, sunduesit të ditës së gjykimit. I gjithë kjo ligjërim është në veten e tretë, pra ai ati. Dhe pastaj, diskursi kuranor kalon në veten e dytë, apo në atë adresimin direkt. Vetëm ty të besojmë dhe vetëm prej teje ndihmë dhe falje kërkojmë. Pra këtë besimtari i drejtohet Allahu Gjeleshanuhu në mënyrë direkte, si kur ai e shahte. Dhe në pyetjen e pejgamberit alayhis salam se çfarë është ihsani, thot ihsan në raport me Zotin është si të besojmë Zotin sikur e shohim atë. Sepse edhe se ne nuk e shohim atë, ai na sheh neve. Gjithsesi vetdia e jonë se Allahu Gjeleshanuhu është gjithkohë afër nesh, është pranë nesh, dëgjon lutjet tona dhe sheh. Si që thot edhe Allahu Gjeleshanuhu në Kur'an në gjuhën e Hazreti Musaut. Inni ma'kuma esma'u wa ara. Unë jam me ju dëgjoj dhe sheh. Kur Musau a.s. dhe Haruni vllau i tij shkuan të faraoni për ta thirrë atë në besim, faktikisht ata kishin një dosë frike se çfarë do të ngjante me jetën e tyre, mirë po Allahu Gjeleshanuhu thot inni ma'kuma, unë jam me ju dy. Esma'u wa ara, dëgjoj edhe shoh se çfarë ndodh dhe çfarë bën, dhe jam mbikëqyrës i gjithë jetës suaj edhe i situatës e cila do të ngjaj me faraonin. Kur të kërkosh, kërko prej tij. Shpjegimi më i bukur është hadithi i pejgamberit alayhis salam, i cili thotë se Allahu Gjeleshanuhu në pjesën e fundit të natës ulet në qiellin e xhinjas, gjithsesi përdoret një kuptim simbolik apo metaforik, i cili nën kupton se Allahu Gjeleshanuhu në atë kohë është shumë afër besimtarit dhe gjithsesi shumë afër për të dëgjuar lutjet e tij, për t'i plotësuar lutjet dhe kërkesat e tij, dhe thot pejgamberi alayhis salam sallallahu Gjeleshanuhu thot, a është dikush i cili me lutet që t'ia plotësoj lutjen që kërkon, që t'ia përmbush nevojën e tij, i cili kërkon mbrojtje që ta mbroj. Gjithsesi na tregon pejgamberi alayhis salam se adresa e vetme sërish është vetëm Allahu Gjeleshanuhu për gjithë lutjet tona, nevojat, kërkesat tona e kështu me radhë. Dhe pjesa e fundit e këtij hadithit pejgamberit alayhis salam thotë kështu. Sikur thotë, të gjithë njerëzit të mblidhshin për të sjellë ndonjë dobi, nuk munden më tepër se sa ka caktuar Allahu. Dhe sikur të gjithë njerëzit të mblidhshin për të bërë dëm, për të dëmtuar ty, nuk munden më tepër se sa ka leju Allahu. Kjo pjesë e ajet e hadithit pejgamberit alayhis salam na jep neve me kuptu se besimtari është në një pozit jashtëzakonisht të veçantë. Nga një anë, Allahu Gjeleshanuhu thot, wa qul i'malu, fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Thuaj, punoni. Allahu do ta shoh punën tuaj, edhe pejgamberi, edhe besimtari. Pra Allahu Gjeleshanuhu nuk na ka thënë që të qëndrojmë duar kryq. Mirë po të punojmë. Dhe ne si njerëz jemi thirrur të punojmë sepse ne nuk e dim caktimin e ti. Mirë po në fund në takon neve si besimtar që të pajtohemi me caktimin Allah Gjeleshanuhu. Dhe kjo dhe në të thotë që ne në kuadrët mundësive tona, të aspekteve tona, duhet të shërbejmë punës të mirës me asa kemi mundësi dhe pastaj o me atë ufiki, illa billah, suksesi është në duart e Allahot. Nuk duhet që përtacin ton, dëmbelin ton, dështimin ton, mos punën ton, dhe themi ashto, të fshehim pas saktimit Allahot Gjeleshanuhu dhe thomi që ashto ka qenë saktuar. Kur ne të japim maksimumin e punës ton, e angazhimit ton, atëherën duhet të caktohem, duhet të pajtohemi me atë se çka Allahu Gjeleshanuhu ka caktuar. Thotë Allahu Gjeleshanuhu në një Kur'anor: "Men jahada fina lanahdiyannahum subulana."
ata të cilët mundohen në rrugën tonë, xhehedet, do të thonë ata të cilët bëjnë xhihad apo bëjnë punë apo angazhohen apo mundohen, do t'i udhëzojmë në rrugë që shpijen tek ne. Pra, Allahu xhaleshanuhu do t'i udhëzojmë ata njerëz të cilët mundohen, ata njerëz të cilët angazhohen, ata njerëz të cilët punojnë, ata njerëz të cilët sakrifikohen. Dhe kjo i takon besimtarit që ta kuptojë, që mos ta mshih pas saktimit Allahu xhaleshanuhu dështimin e vet. Ne duhet ta kuptojmë se fëmijët tanë, të cilët bredhin rrugëve me motorët e shpejtë, me makinët e shpejta, dhe vjen deri te aksidentimi, te lëndimi i tyre, ne gjithmonë thojmë se ka qenë kështu e shkruar. Mirë po, kemi një pjesë përgjegjësisë. Kemi një pjesë përgjegjësisë sepse obligimi i besimtarit është që ta edukoj fëmijën e vet, familjen e vet, e kështu me radhë, dhe pastaj të jetë në pajtim atë se çka ka shkruar Zoti, sepse ne nuk e dimë caktimin e tij. Dhe nuk në lejohet dhe nuk në ka hije neve si besimtar që gabimet tona të fshehim dhe përgjegjësin ton të fshehim pas saktimit Allah që lëshanohu. Ky hadith i pejgamberit a.s. nga fillimi deri në fund na jep disa mesazhe shumë të rëndësishme. Na tregon neve parimisht ruaj Allahun së truna e tij. Pra, kujdesu për gjithë atë se çka ka thënë Allahu që lëshanohu që të jesh në kujdesin e tij dhe në mbrojtjen e tij. Drejtoju vetëm atij sepse ai ka mundësi për çdo gjë. Elejsa Allahu bi kafin 'abda, thotë Allahu që lëshanohu në Kur'an. A nuk i mjafton Allahu robit e tij? Të lutemi dhe të drejtohemi atij, të punojmë aq sa është brenda mundësive tona, aq sa është brenda angazhimeve tona, dhe pastaj në fund të jemi të kënaqur me caktimin e tij. Dhe kjo situatë vlen edhe për muajin e Ramazanit. Nuk i ka hije një besimtarit ose një besimtare që thojnë, inshallah, ma banë Zoti risk, ma agjeru. Duhet që të angazhohet, të vendosin apo të bi një vendim të fuqishëm, dhe pastaj, Allahu xhaleshanuhu i hapë dyert e mirësive për besimtarin. Pra, një njeri duhet ta ketë qartë, dhe sepse pejgamberi alayhis salam ja ka bërë me dije, dhe Allahu xhaleshanuhu ka bërë me dije se besimtarit i takon me punu, me u angazhu, me kulli amelu, thuaj punoni, dhe pastaj suksesi është në duart e tij. Elusim Allahun xhaleshanuhu në këtë ditë të bekuar të Ramazanit, të na bëjë për atyre të cilët punojnë, të cilët mundohen për të mirën e vet, familjes e vet, për të mirën e përgjithshme. Elusim Allahun xhaleshanuhu që të na bëjë kabul duat tona, lutjet tona dhe gjitha adhurimet tona, dhe nga ky muaj i Ramazanit të dalim si fitimtar shpirtëror apo të arrijmë vlerat e larta shpirtërore të këtij muaji të Ramazanit.